askush zgjuan ta prek demokracinë, numrat zgjedhor nga terreni që po I shohim e ndjejmë të gjithë, duket se kanë tmerruar pushtetin e paaft për çeverisur mirë. Prandaj edhe flirtojnë me idenë e shtyrjes së zgjedhjeve si masë fundit dëshpëruese për parandalimin e rënimit politik që po I pret. Pra keni parë si një prekje e demokracisë dhe një falloj frike e vetëvendosjes? Po, por fillimisht vjen mirë që kryetari kuvendit pajtohet që fushata duhet zvogëlohet. Pra të mos jetë 30 ditë, diçka që shefi partisë së tij ende s'është deklaruar për ose kundër. Ju po thoni se Konjufca ju ka përkrahur dhe po thotë që duhet gjithsesi. Ashtu e tha. Ashtu e dëgjova dhe tha madje mos të bëhet fare. Modalitetet mund të diskutohen, jam dakord për çfarë do modaliteti që mund të mirëmi vesh, por duhet të ulemi të flasim. Kjo është çështja. Sepse un kam bërë ftesë po ashtu për takim, bashkërendim, qoftë në parlament, nëpërmjet një rezolute, qoftë nëpërmjet takimeve individuale ose të përbashkëta të liderëve të partive politike, por që në esencë ka pajtueshmëri që fushata të reduktohet sepse s'ka kuptim të mbahet në këtë gjendje 30 ditë të plota. Tani, organizimi zgjedhjeve, prodita zgjedhjeve është proces tjetër. Është proces I ushtrimit të demokracisë ose fundamentit basik të një shteti dhe një shoqërie. Dhe këtë fundament s'pën ta prek askush. KCZ-ja është gati. KCZ-ja ka dëshmuar se në pandemi, pa asnjë vaksinë, me 14 shkurt, ka mbajtur zgjedhje mbar e mirë, me distancë, me masa, me organizim të mirëfillt. Por mund të thonë që atëherë ka qenë situata ndryshe, tash po vdesin nga 30 vetë në ditë. Por organizimi mbetet e njëjtë. Distanca mund të mbahet e njëjtë, maskat mund të mbahen. Pra ka forma të lejuara dhe brenda sa drejt grumbullimeve. Vetëm se duhet respektuar, sipas masave të tanishme, kur vdesin 30 vet, mund grumbullon 50 individ në një ambient të hapur me 1 metër gjysmë distancë ose 30 brenda ambientit të mbyllur, pra këto gjëra lejohen përderisa kontrollohen. Por përdorimi një fatkeqësie për qëllime politike më pas atëherë është atak në demokracinë. Dhe në qofë se gjithë mekanizma shtetëror të kapjes së shtetit në këtë rast, vëhën në këtë shfrytëzim, atëherë po sulmojnë demokracinë. Dhe për këtë s'mund kemi pajtim. Pra pikërisht sepse po na dhimben jetrat e njerëzve, sepse dëshirojmë të kontribuojmë kështu, kemi kërkuar përshkurtim të fushatës, reduktim maksimal kësaj fushate, për të shërbyer demokracisë në ditën e zgjedhjeve, jo për të suspenduar demokracinë. Në zgjedhjet e kaluara, kur ishin shtyrë, lëvizja vetëvendosje kishte dërguar në gjykatë kushtetuese lëndën e shtyrjes së zgjedhjeve. Ashtu kështu? Po. Kishin argumentuar se kjo është atak në demokraci, se s'mund të shtyjë demokracia, se ka mundësi për organizim të